Stafi dhe ta lexova pikën G. Tani, po, ju lutem, e cilës datësh vendimi i Këshillit Bashkiak? I të njëjtës datë që citova i mbledhjes së Këshillit Bashkiak, e cilës datë? Që ka angazhimin ton të 2017-s, 28 shtator 2017. Po ju e keni dhënë miratimin në mars të 2017-s. Në mars i jam përgjigjur një shkrese në mars të 2017-s ke dhënë një miratim për këtë projekt dhe thua që kam autorizimin e Këshillit Bashkiak se më ka miratuar buxhetin. Jo, po sapo e the, Këshilli Bashkiak nuk ta ka miratuar buxhetin në mars. A do më lësh të flas se kjo? E ke miratuar buxhetin 6 muaj më pas. Ke dhënë një shkresë për detyrimet kontraktore dash. Atëri lindën detyrimet. Nuk kam folur në emër të Këshillit. Buxhet. Nuk ke pasur buxhet. Nuk kam folur në emër qytetit. Si e ke miratuar pa buxhet? Ju referove një shkresë të shtator të 2017-s, po flasim për një shkresë të mars të 2017-s. Pse ke angazhuar fonde buxhetore pa autorizimin e Këshillit Bashkiak? Mblidhe veten dhe qetësohu se kjo është anormale. Është anormale kjo histeri që po bën. Është shumë normale. Kjo është histeri komplet. Është jashtëzakonisht normale. Është jashtëzakonisht normale që të pyetesh për përgjegjësitë tua, nuk je mësuar të pyetesh dhe e kuptoj presionin. Thua 10 herë, po ç presion kam unë më vritesh, unë të mund në gjykatë për çdo shpifje që bën. Tani më thua mua presion. Presion është ky, kjo është stan me lepur. Presion. Për efekt të transparencës. Se gjithë mendojmë që bashkia... Një sekund, më shok, që të sonë. Tani, për t'ju shpjeguar si ka ndodhur në rastin gjashëm. Pra në rastin tim, unë them, jam parimisht dakord që Tirana të ketë një vënd ku shkojnë plerat, dhe i kam kërkuar Këshillit Bashkiak të miratoj buxhet sepse toka ka qenë e shtetit. Ndërko, kolegët e PD-s, i thon vet në emër të tyre, ai i Vorës dhe ai i Kavajës ton, e di çfarë, Isasakja, jemi gati për kaq e për aq, pa pyet fare Këshillin Bashkiak. Do trisa ka përgjigjet e veta me omë tua. Do lësh të mbaroj tani, po kjo është përgjigja ime. Po kjo retorik nuk të shkon fare. Kjo është përgjigja ime, pra tu kemi një kjo nuk të shkon fare. Tu kemi me një dopjo standard. Tu kemi një dopjo standard që na gënjeve dhe the kam të miratuar në buxhet. Dhe ju referove një vendimi të buxhetit 6 muaj mbas i ke nisur shkresën. Kjo histeri duhet marrë fund se nuk të nderon. Nuk të nderon. Nuk të nderon fare të bësh si llaxore këtu këto komision. Nuk të nderon fare. Mua nuk më komplikson fare. Për shpifje në mënyrë sistematike. Në mënyrë absolute që jo, të jam të kanë të përballë, do të jem përballë sa herë. Nuk është çështje mesmeje dhe teje. Përgjigjo pse gënjeve në këtë komision? Po ta them unë. Pse bëre dëshmi të rrem në këtë komision? Po ta them unë, cila është dëshmia e rrem në këtë komision? Dëshmi e rrem, dikush është që ju ftoni ish kryetarin e bashkisë Tirana, ftoni kryetarin aktual të bashkisë, nuk ftoni Lul Bashën, i cili në vitin 2013 thot pa Këshillin, pa Këshillin, thot, miratoj studimin e fizibilitetit, vendosa, thot vendosa vet, pa Këshillin, Lulzim Basha. Miratoj studimin e fizibilitetit, propozimi i Bashkisë Tiranë për projektin e koncesionit, për shërbimin e menaxhimit të mbetjeve dhe të pastrimit qytetit. Studimi i fizibilitetit për projektin koncesionar të dërgohet në Ministrinë e Financave. Për zbatimin e këtij vendimi ngarkohet komisioni. Lul Basha e merrte pa Këshill. Thuaj kolegëve ta thresin në komision. Thuaj kolegëve ta thresin në komision. Fokusohemi. Nuk të nderon fare të merresh me zonja këtu. Mos Ermonel, qetësohu, nuk ka nevojë askush. Nuk ka nevojë askush. Është e turpshme. Me qetësi, me qetësi. E turpshme është për ty që merresh me një zonjë që është punonjëse medias. Zoti, me zoti, ja po përgjigjesh. Po, zoti Veliaj, me qetësi. Pse zoti Veliaj, pse gënjyet në këtë komision hetimor? Ju lutem, zoti Veliaj, unë i ftoj kolegët, ju lutem koleg, zoti Veliaj, pse gënjyet për përgjegjësitë tuaja në lidhje me kontratën e koncesionarit të Tiranës? Për çdo pretendim, për shpifje, ju lutem, të ka mundur dhe do të mund. Zoti Veliaj, pse gënjyet në dëshmi të rreme këtu? Do të të mund në gjykatë. Nuk më ke mundur asnjëherë, s'ke për të më mundur asnjëherë. Në mënyrë absolute asnjëherë, në mënyrë absolute asnjëherë. Të nxori gjykata shpifse për Sami Frashë. Gënjeni juve për këtë rast. Gënjeni juve për këtë rast dhe provove tu në dëshmi të reme. Dhe kontraktori i vilës tënde. Shiko, zoti Veliaj, unë çdo gjë e kam të deklaruar në këtë vend. Çdo gjë e kam të deklaruar. Problemi është me ju, me vilë të kodra e diellit, me ju është problemi në këtë vend.
Jo, ajo që po bën Juve në këtë komision është e turpshme, është e pandershme. Unë jam në hetim nga inspektorati i deklarimit pasurisë që nga 2005, ndryshe nga çdo politikan. Nuk kam nevojë të fshej pasurisë që fshej ti. Fatmirësisht, nuk kam pasur nevojë që ti fshej asnjëherë të ardhurat e mia që përpara se ty jam politik. Problemi është për ju. Problemi është për ju që fshihni të ardhurat tani. Në këtë komision, ju lutem, kemi përfaqësues të ambasadave tuaja që kanë një interes shumë të lartë për këtë komision, për dëshmitë e personave në këtë komision, në respekt të tyre. Në respekt të tyre, ju lutem, ti respektojmë. Pastrimi i parave është interesi më i lartë dhe korrupsioni është interesi më i lartë, kështu që ju lutem në respekt të transparencës fokusohemi këtu. Atëherë, patjetër. Zoti Veliaj, kam një pyetje tjetër. Po jo, pas kam mbaruar përgjigjen. Është e pandershme kjo që bën që blokon. Ja u dëgjova përgjigjen. Ja u dëgjova. Fokusohemi këtu. Është e pandershme. Zoti Veliaj, është e pandershme kjo që po bëni. Dhe këtë histeri duhet. Nuk është e përgjegjshme si kryetar bashkie. Është e pandershme të gënjeni në këtë komision. Silluni me etik si kryetar bashkie, me përgjegjësi si kryetar bashkie. Unë e di që të kanë votuar vetëm 15% qytetarëve kësaj radhe, por të lutem, sillu me etik. Më lut përfundoj pyetjen. Zoti Veliaj, në pikën 15 të vendimit të Këshillit të Ministrave 575 datë 24/6/2015, parashikon se zotrusit e mbetjeve inerte janë të detyruar të depozitojnë këto mbetje në landfill, përkundrejt një tarife të propozuar nga operatori dhe miratuar nga qeverisja vendore. Në faqen zyrtare të kompanisë Integrated Technology BVSPV ka tarifat për depozitimin e dherave. A ka një vendim të Bashkisë Tiranë për miratimin e këtyre tarifave? Lulzim Basha caktonte. Ju lutem përgjigjuni pyetjes. A ka një vendim të Këshillit Bashkiak Tiranë? Ka një vendim të Këshillit Bashkiak Tiranë për përcaktimin e tarifave për dherat? Po i përgjigjem. Po. Kjo është e pandershme kjo që më duhet mikrofon. Unë e kuptoj që rri dora aty, po Robi duron. Në dallim nga Lulzim Basha, i cili i thoshte e mora vetë vendimin dhe ja ku e keni, ne nuk kemi dopjo standard. Ju përdorni tjetër standard për mua. Po i referoheni dherave. Për të gjitha, për të gjitha. A keni një vendim të Këshillit Bashkiak për dherat? Të lutem, nuk ka nevojë për vendim Këshillit Bashkiak, se ka vetëm një vend ku